Bëhet me dhe e këshillit të mandatëve, do t'iqet ose jo mandati i Zotit Ahmetaj dhe do t'jepet leja spak të arrestoj atë për 6 akuzat ngritura në dosjen me mbi 400 faqe. Ermal Qori po ndjek hapasapi të gjithë këtë mbledhje, do lidhemi përsëri me të. Ermal, të përshëndes, çfarë po ndodh aktualisht dhe ndalemi pak edhe të debatet që kanë ndodhur brenda që ti i ke zbardhur? Po në fakt prej 3 orësh vjen ende kjo mbledhje. Lores, fakt një mbledhje e cila është shoqëruar me debate dhe presione të forta mes deputetëve të majorancës dhe atyre të opozitës. Ka patur një ndërprerje të kësaj mbledhje në momentet e fillimit të saj, dhe themi 25 minuta pasi ajo ka filluar, pikërisht sepse opozita ka kërkuar që kjo mbledhje të pasqyrohet në objektivin e kamerës dhe të jetë transparente për publikun, megjithse nuk ka gjetur le të themi mbështetje nga ana e majorancës sipas tyre dhe sipas fakt asaj çka është kërkuar më herët nga profesorësit e SPAK që kjo do të jetë me dyrë të mbyllura për shkak të sepse përbën sekret hetimor dhe përfshihen dhe persona të tjerë në këtë situatë. Gjithçka tashmë duket sikur është rikthyer normaliteti për pak të për diskutimin që është bërë në këtë mbledhje ku akuzat kanë qenë të forta ndërmjet opozitës, të cilët i janë drejtuar deputetëve të majorancës, konkretisht Nunela Felajt, asaj të cilës kanë gjetur dhe kundërshtimin për të patur mbledhje me dyrë të hapura, ku sipas tyre, pra deputetit Gazmend Bardhi, por edhe deputeti Ervin Saliani, vetë Ermonela Felaj është përfshirë në këtë çështje dhe është një çështje e cila le të themi e bën pjesë atë dhe ka konflikt interesi për këtë arsye sipas pretendimeve të tyre, ata nuk duan që të jetë le të themi transparente. Megjithatë, më herët për të qenë transparent ka qenë kërkesë e institucionit të SPAK-ut dhe themi profesorëve për të cilët kanë kërkuar që kjo mbledhje të bëhet me dyert të mbyllur. Diskutimet dhe debatet kanë vijuar, ka patur pyetje në fakt edhe përgjigje nga ana e deputetëve të opozitës, por edhe nga kreu i SPAK-ut Altin Dumani, i cili në fakt ka theksuar në pyetje që është drejtuar për vendodhjen e Arben Ahmetaj në rast se i ndodhet në Kanada apo ndodhet në një vend tjetër, pra është Shqipëria apo jo, janë pyetjet cilat nuk kanë marrë përgjigje nga ana e kreut të SPAK, ndërsa një pyetje që është drejtuar nga majoranca ka qenë pikërisht në raport me kushtet e realizuara ose kushtet nëse Arben Ahmetaj ka plotësuar të gjitha kushtet për t'u arrestuar dhe sipas përgjigjes së Dumanit përgjigja ka qenë pozitive, pra ka qenë po dhe sipas tij janë plotësuar gjitha kushtet që në mënyrë që të bëhet edhe arrestimi i Arben Ahmeta. Megjithatë, një tjetër pyetje ka konsistuar në atë çka është konsideruar si një lloj presioni politik. Pra, Ermela Felaj ka pyetur Altin Dumanin se ka patur presion politik nga ana e përfaqësuese të sferës politike dhe nuk është marrë një përgjigje konkrete mbi këtë çështje. Në këtë moment që ne jemi duke folur, vijon sikurse theksova i gjithë ky diskutim e cili falë nga nisur rreth orës 16 ditës së sotme, me sa duke do të vijoj edhe në orët e vona të mbrëmjes, pasi më herë në fakt deputetët e majorancës edhe të opozitës në kuadër të asaj përplasje që ka patur nuk ka lënë mundësinë që avokatët të parashtrojnë të gjitha le të themi ato kërkesat e tyre që kishin. Mirë po, vetëm këto moment që jemi duke folur është në përfundim të le të themi relacionit, po i quaj kështu, ose të fjalës së mbajtur nga Dumani, e më pas do shtrojnë çështjen avokatët, ku ata më herët kanë kërkuar që kjo çështje të shqyrtohet ditën e nesërme pikërisht për fakti sepse ka një dosje shumë voluminose, pra që është shumë e madhe me 10 faqe që kërkojnë padyshim shumë kohë. Edhe për të parë në rast se një gjë e tillë do të gjejë mbështetje apo jo, por vlen të theksohet fakti që Këshilli i mandateve dhe rregulloreve pikërisht ka për detyrë që pas shqyrtimit të kësaj çështje të përpilojë një raport ku do t'ia paraqesin më pas edhe parlamenti pra seancave plenare ku të gjithë ligjvënësit nëpërmjet votës së tyre do të tregojë nëse do ta mbështesin të kërkesë të SPAK-ut, pra për të marrë autorizimin nga kuvendi që të vijohet me procedurën e heqjes së lirisë për arrestimin apo jo, dhe kjo mbetet përfundimisht për të parë nëse do të jetë javën e ardhshme. Megjithatë, gjatë ditës së sotme ajo çka mund të konsistojë në rëndësi të veçantë është edhe mos prezenca e deputetit Arben Ahmetaj pikërisht në sallën e apo në ambientet e kuvendit ku përfaqësimi i tij është bërë nëpërmjet dy avokatëve dhe të cilët ka patur një përplasje apo e quajmë një seancë me dyert të mbyllura me prokurorët padyshim në prezencë të deputetëve. Pra Ermal, sot vendoset për raportin dhe më pas e ka kuvendi për të vendosur heqjen ose jo të imunitetit dhe arrestimin pas nga SPAK-i Zotit Ahmetaj. Pra kjo është procedura apo jo? Pra, si rregull, si procedurë në rast se do të merret në shqyrtim sot kjo çështje, atëherë brenda një afati kohor prej 2 javësh, kuvendi ose më saktë Këshilli i rregullores dhe mandateve duhet që të nxjerrë një raport përfundimtar le të themi lidhje me atë çka është diskutuar, në lidhje me atë çka është konstatuar dhe është parashtruar nga gjithë palët dhe më pas ky raport i mirë
organizuar, do të shtrohet deputetëve në një seancë të posaçme plenare që mund të jetë në javën e ardhshme dhe aty do të votohet pro ose kundër pra kësaj kërkese të SPAK-ut, le të themi për të hapur rrugë arrestimit të Arben Ahmetajt apo jo. Pra sot sigurisht kjo do të kërkojë shumë përkushtime dhe kohë në rast se do të shqyrtohet e gjitha pasi dosja është vërtet shumë luminoze, pra nëse ata vendosin që të shkojnë deri në fund sa çështë gjatë ditës së sotme dhe që mund të shkojë deri në orët e vona të mbrëmjes apo orët e parë të mëngjesit ose në të kundërt, bie që me kërkesë të avokatëve që kjo dosje, kjo shqyrtim saktë të shtyhet për ditën e nesërme, gjithçka bie të mbyllet sot e të fillojë sërish ditën e nesërme një shqyrtim tjetër në raport me kërkesat që kanë bërë avokatët. Pra, mbetet ende për të parë pasi gjithçka po zhvillohet me dyert të mbyllura, nuk kemi mundësi që të themi të shohim ose të përcjellim në informacione përmjet objektivit të kamerës, padyshim që ne po përpiqemi që të marrim informacione nëpërmjet të deputetëve që janë atje, mirëpo deri në këtë fazë janë ende në diskutime ose le të themi debate të forta në raport me atë çka është duke u diskutuar, pra konkretisht me parashtrimin e argumentave që lidhen me heqjen e lirisë së Arben Ahmetajt. Mirë Malt, faleminderit për këto informacione, nëse do ketë rreth do lidhemi përsëri bashkë. Faleminderit.